وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. O Allah, na prano salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, na fal, na mëshiro të gjithë ne që jemi këtu, ja Rabbil Alamin. O Allah, mos na turpro. Mos na turpro, mos na flliq, ja Rabbil Alamin. Mos na korit, ja Rabbil Alamin. O Allah, na mbaj në kujdesin e madhnisë tënde, ja Rabbil Alamin. O Allah, na udhëzo në gjithçka që udhëzove të dashurin tënd pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, kurdo që të na paraqiten sprovat e kësaj bote, na ndihmo që të dalim faqebardhë, ja Rabbil Alamin. O Allah, të lutem për gjithë dashurit tonë besimtarë dhe besimtare, bekoj, mëshiroj, mbroj, siguroj, ja Rabbil Alamin. Vazhdoji jetët me iman, me rrizk hallall, me mirësi dhe begati, ja Rabbil Alamin. O Allah, na fal, mos na nxjerr prej kësaj xhamie, vetëm se me gjynahet fshime, ja Rabbil Alamin. O Allah, të lutem për gjithë ata që janë moshë e re, ruaj, ja Rabbil Alamin, mbroj me Kur'an dhe me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O Allah, të gjithë ata që janë moshë e re, mbroj nga imoraliteti, ja Rabbil Alamin. Mbroj nga zinaja, nga alkooli, nga bixhozi, nga vjedhja dhe nga çdo vepër e keqe, ja Rabbil Alamin. O Allah, mbaj në kujdesin e madhnisë tënde dhe të lutem, siguroju punë hallall, rrizk hallall, ja Rabbil Alamin. Siguroju bashkëshort dhe bashkëshorte hallall, ja Rabbil Alamin, të gjithë atyre që janë beqar apo beqare në xhematin tonë dhe kudo qofshin besimtarë dhe besimtare nëpër botë. O Allah, siguroju fat hajr, ja Rabbil Alamin. Siguroju pasuri dhe rrizk hallall të gjithë dashurve tonë, ja Rabbil Alamin. O Allah, ata që janë smur, shëroj, ja Rabbil Alamin. Kthej gjendjen pak mirë. O Allah, të lutem dhe për gjithë ata të dashur besimtarë dhe besimtare që kanë kaluar prej kësaj jete, fali, mëshiroj dhe bëj prej banorëve të xhenetit. Eudhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që të jemi drejtë, jemi dhe bamirës ndaj njëri tjetrit. Po na urdhëron që të falim namaz. Namazi na afron tek Allahu dhe na largon nga çdo e keqe.